Ashtu si shumica e partive të tjera, edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në Ferizaj tashmë ka publikuar listën me emrat e kandidatëve që do të garojnë për ulsen në Parlamentin e Kosovës në këto zgjedhje. Kryetari AK-s në Ferizaj, Xhaved Zariqi, tha se nga kjo degë e këtij qyteti janë 4 kandidatë dhe përzgjedhja e tyre është bërë në mënyrë unanime. Kjo degë në Ferizaj i ka bërë propozimet më herët, kurse lista përfundimtare është aprovu dje në këshillin drejtues të partisë Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në Prishtinë. Nga dega e AK-s në Ferizaj janë 4 kandidatë, 3 moshkuj dhe një femër. Në mesin e tyre jam unë, si kryetari degës, është Nezhmedin Bajrami nga fshati i Greme, Labinat Tahiri, këngëtari dhe poemën e njohur, edhe Hatice Bungu, nën kryetari e degës së AK-s Ferizaj. Po, është bërë praktikë se cili subjekt që merë pjesë zgjedhje dhe ti jemi fitues, por me gjithatë unë besoj fuqishëm që kjo listë është lista që do të fitoj zgjedhjet në nivel qendror, por edhe në nivel lokal, sepse është edhe listë reprezentative, por edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës krye me liderin e vetë zotin Aradinaj dhe në pozicionin e kryeministit ka bërë punë të fuqishme në interes shtetit, ka marrë vendime shumë të rëndësishme, prandaj edhe qytetarët e kanë mirëprit dhe e kanë përkrahë dhe kanë përkrahë të tjerë zakonshme se i përket këtyre zgjedhjeve. Sipas Zariqit, AK në Ferizaj është duke shkuar në hapa të sigurt drejt fitores. Disponimi qytetarëve është jashtëzakonisht i mirë, ka ardhje të reja për çdo ditë. Organizimi është jashtëzakonisht i mirë, nivel të degës, shtabi funksionon nivel të degës, por edhe në për shumë nën degë, jemi duke i konstituar nën shtabët zgjedhore dhe çdo gjë duke funksionuar drejt. Në zgjedhjet e kaluara qendrore të vitit 2017, AK ishte pjesëmarrëse në koalicionin PAN, me që rast ky koalicion në Ferizaj doli si forca e dytë me 31.68%, me njëherë pas lëvizjes vetëvendosje.